dikush për shembull flet për islamin negativisht. Ne dëgjojmë, dialogojmë, shkëmbejmë mendime. Ne jemi njerëz kulturuar, të formuar. Ne as shajmë, as ofendojmë. Dëgjojmë gjithkënd që mund flasi për islamin në mënyrë negative. Ne dëgjojmë, i japim përgjigje. Po gjithmonë bazuar ke kultura, ke etika e të folurit, ke mençuria dhe ke dialogu konstruktiv. Por ja themi dhe i diçka. I themi, mos e gjykoj islamin teorikisht, praktikoj i muj edhe flasin pra. Dhe i kushdo që oft, në që ose do të praktikoj realisht islamin, do të shoj që është dritë. Dhe do të kuptoj që ka qenë deri në atë kohë në rësirë. Pra vetë zbatimi i parimeve që në zbërtheu i madhi Zot dhe në mësoj. Largimi nga gjinafët që ai në mësoj që ti largohemi veseve dhe epsheve që e shkatrojnë njeriu, ti e shikon veten që e komandon veten tënde dhe e ndrit. Genialiteti i madhi islamit të mëson, vëlla dhe motër të begatoft i madhi Zot dhe veçanti për të riu në kam, se i riu në moshtre ka vështirë ta kontrolloj veten, pasioni e kontrollon atë. Po islami nuk thot vetëm atë që janë në moshë ta kontrollojnë veten. E suksesi dhe drita e madhit Zot që hedh ke besimtarët edhe të ri, është që ato e komandojnë veten drejt dritës, e jo drejt errësirës së shejtanit mallkum. Dhe dritë e madhe kush është? Shumë e madhe. Është që ti dritën e kuptimit e keq që ti tashmë i informu që ekziston xheneti. Nuk e imagjinoj dot se si mund të jetoj njëri që zdi që ka bot tjetër, që ka xhenet dhe xhenem. Zoti gjithësisë i qofshim atij fal. Më tha dikush, me drejt, por me botën që ai kishte. Me drejt, por me ai botë sa kishte. Më tha, pse s'dënohet i pa drejti? Pse zvehet drejtësia? Pse ne si jemi të Zot, njerëzit i bëjnë gjitha gjërat ashtu siç duhet? I thash, o Allah, ai dhe gjethen që zbret nga pema, e ka marrë vetë për sipër. Dhe i krijim edhe në rënje dhe në informacion. Edhe drejtësinë absolute ai s'mund t'ia letë askujt tjetër përveç se madhështisë tij. I ka marrë vetë ai përsi për këtë gjë. Dhe ai thot, vepro çfarë dush, do vish përpara me ditë gjykimit të japësh llogari. Ose në xhenet, ose në xhenem. Nuk ja kalon ai njeriu të vetë drejtësinë këtë botë absolute, edhe të marrë rolin e Zotit. Zoti një është zbojnë dy. Ai gjërat vogla, si a kalon njeriu gjërat vogla, po themi edhe gjethja thotë din ka informacion. Jo më gjykimin e madh dhe drejtësinë absolute. Ai e ka mbartë atë mbi qenien e vet. Do ta bëj këtë ditën e gjykimit. Kjo është dritë në kuptim. Që ti dish që të dalësh përpara të madhit Zot dhe do japësh llogari. Pra të kthesh, pra të jetosh në dritën islame se lloj tjetër do dënohesh. Kjo është dritë e madhe kuptimi dhe jetës.